Mësimi numër 1. Gjuha e folur. Prezantimi. Unë jam Ela. Po ti, kush je? Jam Adi. Mirë dita, Adi. Si je? Mirë, faleminderit. Po ti? Mirë mbrëma, Eva. Ky është Adi. Adi, kjo është Eva. Gëzohem. Si je? Mirë, po ti? Kush është ai? Berti? Jo, është Edi. Çfarë është ai? Ai është gazetar. Nga është ai? Ai është nga Italia. Mësimi numër 2. Në hotel. Mirëdita, zotri. A keni një dhomë? Po, kemi. Sa kushton një natë? 20 euro pa mëngjes. Si është dhoma? Dhoma është e mirë, me banjë dhe ujë të ngrohtë. A ka telefon në dhomë? Po, ka. Ja Chelsea. Ashensori është atje. Faleminderit. Mësimi numër 3. Shtëpia. Ku e keni shtëpinë? Pran spitalit. Është larg? Jo shumë. Ne banojmë në një vilë. Si është shtëpia? Është e madhe, por nuk ka verandë. Ka 3 dhoma dhe një kushinë. Ka dhe një kopësht. Është e mobiluar mirë? Po. Dhomat janë të vogla, por të rehatshme. Mësimi numër 4. Ora. Sa është ora tani? Ora është 5. Në çor është treni? Në 5:30. Shpejt, nuk ka kohë. Mirëdita, zoti Kraja. Jam një gazetar. A jeni i lirë nesër për një intervistë? Jo, jam i zënë. Kur mendoni atëherë? Pas nesër, nga ora 6. Mirë, miropafshim pas nesër, në orën 6. Mësimi numër 5. Në bar. Kamarier, 3 kafe dhe 2 bira ju lutem. Mirë, zotrin. Prit një minut. 2 bira, 2 kafe dhe 1 çaj për mua. Në restorant. Një tavolinë për 2 vetë, ju lutem. Kaloni këtej, ja lista e gjelbë. Që dëshironi? Çfarë na këshilloni? A ka ndonjë specialitet shqiptar? Po, tavë elbasani. Atëherë, sallatë përzier për të dy dhe një tavë elbasani për mua. Po për ty? Për mua peshk. Po tjetër? Fruta dhe si pije verë dhe ujë mineral. Mësimi numër 6. Në rrug. Më falni, kërkoj stacionin e trenit. Ecni drejt dhe pyesni tek kryqëzimi. Në kryqëzim. Më falni, kërkoj stacionin e trenit. Është larg? Jo, është afër. Do të merrni rrugën Majtas, do të vazhdoni pak drejt, pastaj do të ktheheni djathtas. Faleminderit. Ditën e mirë. Ju lutem. Mësimi numër 7. Udhëtimet. Mirëdita. Një bilet për Vlorë, ju lutem. Më vjen keq, sotri. Nuk ka vend. Kur ka autobus tjetër? Pas një ore. Sa kushton bileta? 200 lek. Atëherë, një bilet për Vlorë, ju lutem.